për çka është, më fal. Si keni po rastin e 4 vjeçares të cilët do të janë veprimet e juaja? Në gjatë kohës jo ja. Natyrisht na ka prekur gjithve, natyrisht se një rast shumë i rënd, edhe jemi jashtëzakonisht të pikëlluar, me të marrur vesh kam kërkuar më njëherë nga drejtoria SSKUK-s raporte nga Spitali Përgjithshëm Isa Greza në Gjakov dhe nga gjitha institucionet e nivelit sekondar dhe terciar që kanë trajtuar vajzën 4 vjeçare. Në të njëjtën kohë, inspektorati i shëndetësisë ka dalë në këto institucione dhe është edhe sot aktiv në këtë drejtim. Dhe në të njëjtën kohë po presim edhe raportet e fundit nga ekspertiza mjeko-ligjore për dhënë pastaj edhe si thush për të pas gjitha informacionet e sakta në fund. Për momentin natyrisht se çka do që mund them mund të gaboj, sepse pa raportet të cilat i përmenda dhe pa ekspertizën mjeko-ligjore, por edhe hetimet nga njësia hetuesis dhe prokuroria nuk mund të përgjigjem nëse ka pasëm diçka në këtë drejtim apo jo.